Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Një tregim i vërtet të cilën lexova sot në mëngjes dhe dëshiroj që ta ndaj me ju të dashur dhe të nderuar miq e dashamir. Një njeri quaj Khalil Esejit, punonte hastra, edhe çdo kund që hapej në një xhami e re, ai e merrte përsipër ta mbush me hastra. Flasim për kohën para 70 viteve, kur nuk ishte, dhe më thonë, qilimat e sodit edhe tepisonat e sodit. Ky njeri, me këtë angazhim që e kishte, njerit për dite kishte pa një andër. Sikur se nga kurizi i ti, diqin, dhe më thonë, kalavesh të rushit, dhe vini njerëzit grupe hanin rush, edhe nuk përfundon të rushit që dilte nga kalaveshët që dilnin nga kurizi i ti. E pa këtë andër dhe e mendoj, por e haroj. Po ju përsërit kjo andër disa herë. Dhe shkoj të një hoqë, ja parashtoj pyetjen, tha, a thu valë cili është komenti i kësaj andër. I tha hoqëa, a ki fëmi, tha, po e kam një djalë, Mahmud quhet, i ka 2 vjetë. E tha këtë djalin që e Nazhar, le të bëhet hoqë. Edhe kjo normalisht e përgatiti fëmijën që vazhdon shkollimin fillore të mesme me Nazhar, 8 vjeçar u bë hafëz i Kuranit dhe e kreu Azharin. Ky hafëz i Kuranit, djali i tij, këndoi Kuran në Kongresin Amerikan, këndoi Kuran domethënë në sallat në Londër, e thirrje e zonë namazit drekës në Kombet e Bashkuara, arriti që zëri i tij domethënë të depërton anën banë botës. Bëri incizimin e partë të Kur'anit të lexuar sipas Hafs ibn Asim, dhe leximin e Kur'anit e bëri falas, nuk e bëri për pare, për lek, dhe u përhap me të madhe anën banë botës islame. Ky hafës, djali i këti Khalilit, vdish në vitin 1980, dhe akoma njerëzit kënaqen duke dëgjuar këndimin e ti. Bile që është interesant se emri më i njohur i këtij hafëzit është El Husari, që do të thonë Hasraxhiu, në emën të babës së tij, i cili kujdese që të shtron hasrat e xhamive në kohën e tij. Ky hafëz është Mahmud Khalil El Husari, që është do të thonë lezuar një prej lezuarve më të mëdhej të botës islame, i njohur anë mban botës, që akoma ne të gjithë e ndëgjojmë. Pra shikoni ku filloi edhe ku mbaroi ky emir. Andaj të mundohemi të jemi në shërbim të xhamiave të Zotit, në shërbim të fejë Zotit, që Allahut na kaplon me rahmetin e tij. Zoti ju shpëlbojë. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.